Unë jam njeri që pritoj shumë me u vesh e me u desh e me provu tesha. Ekstrem shumë. Do me thonë, edhe në dyqan temin, pritoj me i provu, me jau tregu. Po sot, kom vendos se nuk po muj me rezistu, duna me marrë një qësi xhemperi për veti edhe kështu me provu me vesh për veti. Kështu që thash, hajde, jam mes bardhës edhe jam mes zezës. E bardha po më duket tepër ma e bukur, po e zeza ma e përshtatshme. Zakonisht më vesh na ze, shumicën e kohës, kështu që e zeza po më duket ma perfekt. Për mu, tash mbaret edhe prej shijes të njerit. Kështu që provaj zezën, e provaj edhe të bardhën, edhe tregoni cila po më ma mirë. Për ndryshe, këta xhempera mundeni me gjetë në Doku Wall. Keni në Instagram, doku.wall. Qëta xhempera, Chanelit, e ka modelin me najt krejt ngusht. Goxha ngusht. Po ona, do me thonë, shkon kohët prej gjoksit, zakonisht masa S më rrinë tepër tepër ngusht. Kështu që unë e mora M-in, edhe M-i po më duket hala e ngusht, se diqysh kam qanë më najt shumë gjanë bluzat, se kjo veshet edhe me hollanke ose me diçka të ngusht në këtë formë, veç këqyre. Edhe plus është masa M, për kontrastim unë jam SXS. Po, që kjo si model, po menoj që M-i është perfekt për mu. Edhe me vesh si qështu dhe qysh, s'pi me lun ashtu krejt ngusht. Nuk është që ka naj detaj përveç kësaj, Chanelit, shumë elegant, shumë i bukur, ta provojnë atë bardhën. Shta që me dalë pak prej vetës, mu se di pse po më duket edhe bardha tepër e bukur, që këtë detaj të duhet pëlqen shumë se po kështu ta më ngusht. Për ftyrë, momentalisht ti e bardha po më rrin ma bukur, që të të jo? Vetëm se te kjo dhe qysh vret ma shumë që është Chanel. Vret, ndoshta prej bardhës edhe duket ma shumë, edhe kjo është goxha e gjatë, se kjo është L. Tash hajde marrë ma të madhe, të këqyri. Normal, me naj par gjinsa dhe i qëto se këto shumë të gata dhe s'po përshtatet me qëto që i kom veshën, e. Po edhe poshtë e ka pjesën me elastik. Unë L-in fakt me dash po veshe edhe me hollanke, me ato që janë me cita që shihet trupi. Këtë ja po vrehet. Bile po mësha me qitë edhe mrena, jo me qëto pantulla, po me naj par tjera. Veç këqyne, është full liger, full, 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 edhe nuk mbet kështu i zgjanum, heq, as pak. Ka materialin tepër ashtu të but, edhe nuk ka sasi shumë, për që ato më ka dhimë me marrë për vete. Po, lënë në komente cilin me marrë, atë bardhën, atë zezën, edhe e dini ku mi gjetë në doku.wow në Instagram. Kështu që e puti, mos harroni me më tregu.